غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي يا ابن يا فلنرويم الله جل وعلا يدرغويم صلوات هذا شم سلام متداشر لتون محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروار وزر ذا موترا po takohemi sërish në vazhden e serialeve tona në kuadër të projektit ton istigfari dhe duaja. Porosia e kësaj dite është se istigfari largon vetmin dhe trishtimin që mund të përjetoj robi atëherë kur ajo është largë prej Zotit të ti. Dhe në thot, istigfari bën që robi tjetë afër Allahu të baraka wa ta'ala. Në mungesen e istigfarit, robi ndihet i vetmuar nga Allahu të baraka wa ta'ala. Për arsye se gjunahet, automatikisht kur njeriu mëkaton dhe zhytet në gjunahe, ato prodhojnë një vetmi, prodhojnë një gjendje të keqe që robi e përjeton në momentin kur bën mëkat. Dhe në momentin kur robi e mëkaton Allahu të baraka wa ta'ala, në një form ai largohet prej Allahu xhallahu ala dhe krijohet një ndarje mes robit dhe Zotit, dhe robi e ndin veten gjithmonë të vetmuar edhe të trishtuar kur nuk është pranë dhe afër Allahut te barekuhu teala. Andaj istigfari, kur robi kërkon falje nga Allahu te barekuhu teala, istigfari pikrisht e largon këtë largësi dhe bën që robi të afrohet tek Allahu te barekuhu teala dhe robi ta ndjen pran Allahun gjellë o ala, dhe kjo vetmi dhe kjo trishtim që e përjeton robi largohet me i lejnë Allahot, kur robi kërkon faljen të Allahu të barëk o atala, bëhet pishman, pendohet, kthehet sinqerisht të kë Allahu dhul gjelal, e gjenë strehimi dhe qëtësin të kë Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu istikfari largon brengat dhe shqetsimit. Istikfari është aq i fuqishëm sa që largon brengat dhe shqetsimit të cilat mund të atakojnë robin. Për arsye se çdo njeri prej neve është kandidat që të brengosemi, që të shqetësohemi. Na brengosin dhe na shqetësojnë gjërat e ndryshme. Andaj istigfari është pikrisht ky element aq i fuqishëm i cili neve na e largon të gjitha brengat, shqetësimet, të lashet, dertet dhe gajlet tona dhe na bën që ne të ndihemi të qetë. Istigfari e mbush shpirtin dhe zemrën e njeriu të plot hari, plot lumturi, plot rahatlëk dhe qetësi. Nga se robi është afër Allahu të barëk wa ta'ala. Nga se robi gjithë herë e ndin afërsin të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ato Allahu fuqi plot, thot në Kur'anin famlart, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allahu fuqi plot thot, kur robrit e mi pyesin për mua, thuju ti atyre, unë jam afër tyre. U gjibu da'wat e da'i. Në momentin kur ndokush i ngrit duart dhe e kërkon Allahun dhe e lut Allahun, Allahu thot, unë i përgjigjem lutjes se lutësit. Në të thot, istigfari është një form e lutjes. Istigfari është një form e duas që robi e kërkon Allahun subhanahu wa ta'ala. Në një hadith tjetër kudsi, Allahu të baraka wa ta'ala thot, si kur ka ardhë në hadithe kur Allahu dhul gjelal zbret nga arshi i ti në një të tretën e fundit të natës në qelin e kësaj dunjaje dhe thot, men jes të gëfiru ni fa agëfiru lehu, kush është aji cili me kërkon falje mua që unë të fali. Dhe në thot, e tërë qështja po e në të kryesor është që robi të kërkon faljen nga Allahu të barëk wa tala, nga se Allahu fuqiplot në gjdo ko
e pranon faljen, lutjen, pendimin dhe kthimin e robit tek Allahu te baraka wa taala. Gjatë tër kohës Allahu xhalla wa ala e ka derën e tij të hapur ku Allahu subhanahu wa taala i pret robrit e tij që ata të kërkojnë falje nga Allahu dhul xhelal, ti lutën ati, ti drejtohen Allahut subhanahu wa taala, të pendohen dhe të kthehen tek ai. Për ato në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam thot, kush nuk e lut Allahun, Allahu hidhrohet në të. Andaj ne që ti largojmë shqetësimet, brengat, problemet, të lashet, pikëllimin, duhet që sa më shumë ta shpeshtojmë istigfarin. Neve na kujtohet edhe rasti i Yunusit alayhis salam, i cili ka qenë i burgosur në barkun e balenës ku Allahu te baraka ve teala atë krijes e ka urnu me shku në fundin e detit. Dhe paramendoni qëfar sprovë dhe qëfar shqetësimi madhë ka qenë kjo për Yunusin a.s. Mirë po Yunusi a.s. duke kërku falje të ka Allahu të barë këva tala. Dhe duke ju përgjëru me përkushtimin maksimal Allahut, Allahu ja ka largu këtë problem dhe këtë breng të madhë dhe këtë qëtësim. Dhe lutja e Yunusit a.s. ka qenë e pandalur ku aj gjithë një përkushtum dhe i përullur për Allahut, e ka thirë Allahun dhe ka kërku falje duke thënë La ilaha illa ente subhanak, inni kuntu min adh-dhalimin. O Zotim, ti je një dhe i vetmi dhe i vërtet dhe ty të takon adhurimi dhe robria, je i pastër nga çdo tmet që mund të nveshin armiqtë të tu, unë isha i padrejt ndaj vetes e time. Andaj, dëshiroj të përfundoj këtë porosi për këtë ditë, se istigfari, çështja e parë, e largon vetmin që mund të ndinë dhe të apërjeton robi kur nuk është pranë dhe afer Allah dhul gjilal, si dhe istikfari largon shqetsimet dhe brengat që mundet të atakojnë robin. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti mbush zemrat tona me dashurin dhe i ti që gjuha jonë tjetë e freskët duke e lartësu, duke e madhru dhe duke e përmendur Allahun dhul gjilal dhe gjithë një duke kërku faljen dhe mëshirën e ti. Deri në takimin e radhës, Allahu ju mëshiroft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.